Arsimi është një ndër, le themi, aspektet, por edhe sektorët më të rëndësishëm që padyshim merr gjithmonë vëmendjen e duhur në vend për të patur një prioritet jo vetëm në media, por edhe në diskutimet e qytetarëve në rrugë, gjithashtu në çdo vend të mundshëm për shkak se kontribuojmë shumë në gjithçka që ne bëjmë gjatë këtyre kohore, por më së tepërmi në brezin pasardhës. Sigurisht ka problematika, ka dhe aspekte të tjera të cilat duan të vlerësohen e të duhur trokiten. Pa diskutim dhe për të diskutuar në studio, kemi të ftuar Irsa Ruçi, pedagoge, kënaqësi të kemi në... Dhe eksperte arsimik. Dhe eksperte arsimik. Kënaqësi të kemi në studio. Kënaqësi për mua të jem këtu dhe të diskutojmë për një nga tematikat, ashtu siç edhe juve e tha që është një nga prioritetet kryesore në vend. Pra, secili prej nesh është i lidhur deri diku me arsimin, dikush ka fëmijën, dikush ka motrën, vllajin, kushërin. Pra, ne na lidh përditshmëria me arsimin dhe do na lidh gjithmonë. Domethënë është fusha që ndoshta është më afër me njerëzit, sepse secili prej nesh e ka më të ndjeshme. Është një aspekt që patyshim nuk e shmangim dot, edhe po të duam. Vëmë re her pas here që kanë ngjarje të pakëndshme, sikurse ka ndodhur pak ditë më parë një rast, një incident me një prej mësuesëve të gjimnazit, ndërkohë ose të nëndëvjeçare, pra në arsimin e mesëm dhe fillor, nga krau tjetër ne shohim në përditshmërinë tonë diskutime të shumta që bëhen që okay, diçka ka ndryshuar, kohët kanë lëvizur, po ky brezi që po vjen nuk është më si brezi, jo, nuk është më si brezi më pashëm. Të gjithë dëgjojmë shpesh ta themi këtë. Pse? Çfarë është problematikë kryesore në arsim? Çfarë po ndodh? E para ka të bëjë pra le të themi një fëmijë mbrojtet së pari në familje. Në familje ka ndryshuar pak a shumë përkushtimi që prindi kanë pasur, jo nga mungesa e vullnetit të tyre për të qenë pra fëmijës, por sepse përditshmëria dhe jetesa është bërë shumë e vështirë, pra prindit i duhet të jetë në punë. Më para ishte një prind i cili qëndronte le të themi në shtëpi, merrej me edukimin e fëmijës dhe e çonte, e merrte nga shkolla, pra mamaja le të themi njihte gjithë mamat e fëmijëve të tjerë. Deri diku, domethënë, ka qenë shumë afër rritjes së fëmijës. Tani secili prind i duhet të punojë dhe rolin kryesor, domethënë, ka marrë shoqëria, pra aspekti tjetër shoqëror. Aspekti shoqëror është bërë pak më le të themi pak më agresiv, në kuptimin që po merren modele të shëmtuara. Pra po shikoni fëmijë të cilët fillojnë le të themi duhanin që në moshë të vogël, pra kemi të rinj të cilët 12-13 vjeç janë duhanpirës, ndërkohë që kjo është fatkeqësi si për brezin e ri që po rritet. Modelet e shëmtuara që ata po marrin, pra po ju jepet ideja që po të shikoni ato reperat të cilët shpërndajnë ato mesazhet që pirja e drogës, lufta midis bandave, edhe të rinjt po josh kjo gjëja, pra ju duket sikur është më e lehtë rruga e suksesit nëse ndjek këtë le të themi këtë shteg sesa të ndjekësh shtegun që ti të marrësh, të mësosh, të marrësh dije, pra duket sikur dija është zhvlerësuar plotësisht. Dhe e treta pasaj është pjesa e mësimdhënjes, pra mënyra të qenë le të themi në auditor. Shkolla duket sikur po humbet atë rol që ka pasur. Mbaj mend paktën në vitet e mia të rritjes le të themi në auditore në fillime, zysha vinte edhe tek dera në shtëpisë, nëse ti mungoje një ditë. Vinte lajmëronte prindin. Pra ka pasur një afrimitet shumë të madh midis prindërve dhe mësuesve dhe nxënësit vet. Pra nxënësia ndjen të këtë. Ndërsa tani duket sikur është larguar, pra mësuesi ka ato burokracitë e veta, të cilat duhet i plotësoj dhe duket sikur shkolla ka marrë vetëm rolin shko përgatitu teknikisht dhe pastaj dil prapë dhe shkon në shtëpi. Pra duket sikur ka humbur funksionin për të rritur qytetarin. Dhe ka shumë kohë që ky funksion, pra nuk ndodh vetëm tek ne, po ndodh në çdo vend të botës, besoj që po e humbet atë rolin kryesor që ka pasur për edukimin e qytetarit. Duket sikur thjesht formon atë nxënësin, teknicienin, duket sikur do krijojmë shkencëtarin e së ardhmes, por ama nuk po mundemi dot të mbrojtim kulturën. Dhe kulturën nuk e kam thjesht në aspektin në mënyrën e komunikimit, por kulturën në mënyrën se si rrënjoset kjo dije. Pra kultura në arsimin ton po mungon shumë. Mënyra se si trashëgohet le të themi mentaliteti ynë. Pra secili kom ka një mentalitet të vetin, është unik në mënyrën se si qaset një fenomen i të caktuar, në mënyrën se si ka prirje drejt le të themi se si vlerëson fusha të caktuara. Pra Shqipëria është unike, siç është edhe çdo vend tjetër. Dhe të rinj duhet edhe fëmijët duhet mbrojtën me këtë mentalitet. Pra kam frikën që neve po e largojmë këtë lloj kulture tek arsimi jon. Një prej arsyeve është de fakti që ne përpiqemi të marrim nga sistemi
sistemet e tjera arsimore. Pra përpiqemi na pëlqen Japonia, marim sistemin. Ndodhë kështu pra të përkthehet nga tekstet e një vëndi tjetër, pra të mos, dhe a kryon e nkas në Shqipëri se ta qartësojmë të aspekt. Ka diçka, neve që kurse, le themi, jemi përpjekur të kryem atë vëndin demokratik, jemi përpjekur të marim edhe nga vëndet e tjera. Pra, si në fushën e ligjeve, ashtu edhe në fushën e arsimit, na pëlqen modeli Japonis, marim, na pëlqen modeli Britanis, marim diçka prej aty. Ndërko që ne nuk kemi një sistem shqiptar arsimor, dhe pavarësisht se në letra ekziston, pra është detyrim ligjor, në të vërtetë nuk e kemi një sistem shqiptar arsimor. Pra unë kuptoj me sistem shqiptar arsimor të mbrutur me mentalitetin shqiptar, të mbrutur me kulturën tonë, pra që kur një fëmijë të dalë nga dera e shtëpisë, të ndiejë që është zgjatim i asaj familje, të ndiejë edhe në shkollë që ka marrë të njëjtën kulturë dhe të njëjtën edukat, mos ndiejë të i huaj, sepse po japim një kulturë e cila është e suksesshme në Britani dhe e marrim, ose e suksesshme në Kanada dhe e marrim. Ndërkohë që nuk i përshtatet, pra ndjen të huaj tek vetja, një fëmijë këtu e ndjen të huaj një tekst shkollor. Dhe ky është gabimi më i madh, besoj që thjesht të marrim tekstet shkollore dhe t'i përkthejmë. Unë kuptoj që sigurisht ka modele të mira që duan ndjekur, që duan përthithur nga vendet që janë të zhvilluara. Pra ato duan përshtatur në Shqip. Pra ka ekspert shumë të mirë të fushave të caktuara. Kemi gjuhëtar shumë të mirë, kemi historian shumë të mirë, të cilët mund të krijojnë tekste mësimore për nxënësit në mënyrë që ato tekste të jenë edhe gjuhën e pasur. Sepse po ta shikoni, më ka ndodhur para disa ditësh, më dha rasti të shikoja një denoncim, le të themi, të një prindi, i cili tregonte për një gjuhë komunikimi e cila ishte shumë e huaj në tekstet mësimore. Pra ishte një tekst mësimor dhe gjuha e komunikimit ishte shumë e huaj. Pra dhe kjo është një tjetër përkthyer shablon. Dhe kjo është një tjetër problematikë. Është tjetër problematikë, ndërkohë që unë qëllimisht hapa fletën e parë, le themi, të atit libri për të parë se kush ishin autorët. Dhe më vjen keq që autorët ishin njerëz pedagog të gjuhësisë. Pra njerëz që kontribuojnë tek gjuhësia. Dhe për çfarë duhet që thjesht ta përkthejnë, sepse ajo duket që ishte një përkthim shablon dhe jo një krim, le të themi, atyre gjuhëtarëve. Jo shqipërim. Jo shqipërim i saj. Pra duhet shfiksoj edhe kur merren duhen shqipëruar, pra duhet të vendosur në kontekstin e shqipes. Dhe kjo është keqardhë dhe kur një gjuhëtar e përkthen në atë mënyrë të shëmtuar shqipen, mendoj pas se si mund ta mësojë një njerëz dhe se si mund ta transmetojë ai aq më tepër në këtë kohë ku teknologjia ka marrë një rol të jashtëzakonshëm, ku të rinj më shumë kanë tendencën dhe prindit dhe dëshirën që të mësojnë gjuhën e huaj përpara se të mësojnë gjuhën shqipe, sepse ju duket se do t'i hapi një detaj shumë të madh sa do t'ja u hapi shqipja, ndërkohë që kjo është e gabuar, pra sepse ne kontribuojmë mbi të gjitha në le të themi në vetdijen e një njeriu. Pra është shumë e rëndësishme që ne t'i mbrojmë ata të rinj me dashurinë për shqipen, jo për të qenë patriotë, jo për atë dashuri mbi të gjitha, por mbi të gjitha për t'i mësuar ata të rinj që e ka një identitet. Dhe shkolla duhet t'ia japë këtë identitet çdo të riu, që ta ndiejë veten që ai është i formuar dhe është i fortë kudo që të shkojnë në çdo vend të botës. Zonja Ruçi, a ka disa politika që duhen ndjekur për të ngritur nivelin e arsimit? Së pari është kjo që sa po thash, domethënë të japim një frym Shqipërie arsimit. Dhe siç e thash edhe një herë, jo për atë dashuri, por për të bërë një karakter më të fortë të rinj, pra të marrin atë të mbrojtën me atë karakterin që ata e kanë një identitet kudo që të shkojnë më vonë. Së dyti është edukimi për karrierë. Unë kam shumë vite që e them, fakt e artikuloj, duhet të kemi edukimin për karrierën, por jo si një mënyrë, le të them, teorike, siç aktualisht ndodh. Pra aktualisht në mënyrë shumë teorike, vendosim tekste mësimore të cilat përmbajnë edukimin për karrierën. Ndonjëherë universitetet private, por tani kanë filluar dhe universitetet shtetërore, shkojnë pranë dyerve të gjimnazeve dhe kërkojnë të bëjnë atë publicitetin, në thojza që të vini tek universiteti jonë. Kjo nuk është edukim karriere. Ajo që unë kuptoj me edukimin e karrierës, është një studim reali tregut. Pra, gjithë aktorët e interesuar që mund të jenë Ministria Arsimit, Ministria Rinis, agjensitë rinore, le themi Departamenti Administratës Publike, dhomat e tregtisë, pra kushdo aktor që është pjesë e interesit në këtë fushë, duhet që të kontribuojë për të bërë një studim real të tregut. Le themi për një periudhë 5 vjeçare, sa zgjat një cikël studimi, për të parë se për shembull çfarë ofron tregu për 5 vite, që në mënyrë që të rinjt mos shkojnë më drejt degëve që janë në modë, pra ata të rinjt kanë dalë në modë tani që teknologjia e informacionit, IT-ja është në modë dhe të gjithë dyndën atje kanë apo s'kan talent. Se
sepse mendojnë që me ato do gjejnë punësim. Ndërkohë që mund të jetë edhe veterinaria për shembull. Mund të ketë të njëjtën le të themi të njëjtën hapësirë punësimi. Po, janë disa aspekte, për shembull, di që pak kohë më parë qeveria ka marrë vendim që të gjithë ata nxënës ose studentët të cilët nuk kishin mesatare, nuk e di, në mos gaboj mbi 7 apo diçka tjetër apo ishin 9 7, të drejtoheshin drejt arsimit profesional. Pra, dhe arsimi profesional është një pikë tjetër që është e vlefshme, ka hapësira boshe, kërkohen edhe profesionistë të kësaj fushë, kështu që deri diku është si opsion, mendoj, pra si alternativë. Është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme kjo pjesë. Pra, prandaj thash edukimi për karrierën është faza e parë që i lë pastaj të rinë mundësi që i hap rrugën e arsimit profesional, sepse ne po dyndemi drejt arsimit të lartë me idenë që ka punësim. Dhe nuk po thyem dot ato mentalitete që ekzistojnë në arsimin profesional, mentalitete të cilat janë trashëguar që para viteve 90, pra pjesa më e madhe e prindërve të cilët kanë rritur fëmijët në pas viteve 90, kanë ndjekur arsim të mesëm profesional, janë punësuar në moshë të re. Asnjë prej prindve nuk do që të përvojën e vetë t'ia trashëgojë fëmijës, pra duan të gjithë të bëjnë me shkollë të lartë. Kështu që ne duhet ta thyejmë atë mentalitet. Pra ka qenë ndoshta para viteve 90 që ishin kuadrot dhe klasa punëtore, ndërsa tani nuk ekziston më. Pra një i ri me arsim profesional sot mund të krijojë një sipërmarrje dhe mund të punësojë edhe atë që është me shkollën e lartë. Pra nuk duhet parë më shkolla e lartë si trampolin që të çon drejt punësimit. Pra shkolla e lartë nuk duhet të shikohet më si zyra e punësimit, sepse është parë për shumë vite si zyrë punësimi. Ndërkohë që duhet të jepet një rol tjetër dijes, por duke qenë të ndërgjeshëm për pjesën që një njeri duhet të shkojë atje ku ka talentin dhe edukimi për karrierën, prandaj e bën këtë, sepse tregon që shikose ka disa profesione të cilat mund të jenë hije, sot mund të jenë të mbyllura, por që ofrojnë vende pune. Dhe ofrojnë vende pune dhe të rinjt mund të drejtohen drejt tyre. Pra, njëri duhet të ndjek talentin dhe jo idenë që është mjekësia në modë dhe unë do vazhdoj mjekësinë. Ose është inxhinieria dhe këtë vit dhe do të dytëmi të gjithë atje. Dhe pasaj përfundojnë që marrin atë kartonin dorë dhe tundin kartonin dorë pa ditur të japin një vlerë dhe një rol. Pra, është vlerësuar jashtëzakonisht shumë dija dhe është vlerësuar kartoni, është vlerësuar burokracia, kudo kërkohen për vende pune, po ta shikoni, janë ca kritere shumë teknike dhe shumë absurde që tregojnë ka gjithë vite punë, të ketë këto certifikim, të ketë universitet, të ketë masterin, të ketë doktoraturë. Pra, janë disa kriteret të cilat janë thjesht formale, që një të ri e nxisin që ta ndjekë këtë formalitet, sepse në qoftë se kërkon të punsohet, do t'i marri edhe diplomën e shkollës së lartë, edhe masterin, edhe doktoraturën, dhe do t'i marri në mënyrë fiktive. Pra, nuk do t'i japi vlerë asaj diplome që ka marrë, nuk do t'i japi vlerë asaj dije që po merr, por thjesht do të kërkojë të certifikohet dhe të marri atë vendin e punës. Pra, kam pasur një studentin tim, ndërkohë që, do me thënë, unë e kujtoj gjithmonë atë, ndërkohë që unë ju shpjegoja me idealizm shumë të madh, sepse duhet që të mësoni dhe të ishin ekselent, më tha, pse duhet jem unë ekselent, tha, do me thënë, të bëjt 5 vite shkollë dhe të përfundoj duke shitur, ose duke punuar në call center, kur unë, gjatë asaj kohe, mund të angazhohen pra një partije politike dhe në fund fare marrë një vend pune dhe marrë edhe ato nota sa për të kaluar. Pra, të këtë rinjtë është rënjosur kjo mentalitet dhe duhet të thyer kjo mentaliteti, pra. Sepse duhet të jepet sërish vlerë dijes dhe vlera dijes duhet të jepet duke ndjekur talentin së pari. Pra, njëri duhet të ndjekë atë që... Pra, baza fillon që nga familja, duhet nisur që nga këtu. Sigurisht, por që nga prindërit... Se shohim problematikë edhe te sistemi arsimor, pra, mund të shohim edhe në familje, pra, kur nuk e marrin thelbin, bazën, le të themi atë brumin në familje, për ta unë nuk i vë dot të fajin familjes sepse duan që fëmijën ta bëjnë me shkollë të lartë, ashtu siç edhe prindit e mi kanë dashur që unë të ndjek shkollën e lartë. Domethënë, nuk është ky, por duhet të kuptojmë këtë pjesën tjetër, pra nuk e bën nga dashkësia, e bën nga dashuria e madhe. Çështja është që duhet të kuptojnë që nuk ta jep gjithmonë ajo diploma e universitetit dijen, nuk ta jep as punësimin ajo. Pra duhet t'i adresojnë të fëmijët, të shohin çfarë talentesh kanë, shkolla duhet të shohë çfarë talentesh kanë sepse duket sikur shkolla qëndron shumë larg me fëmijën, me të riun, duke sikur janë një hendek i gjithë që i ndan dhe shkolla është bërë thjesht teknike. Pra shkon aty, merr ato dije teknike dhe kthesh në shtëpi, ndërkohë që duhet të ketë tjetër rol. Pra duhet të ketë rolin që të përthith talentin e të rinjve, duhet të ketë rolin që t'i jap vlerë këtij talenti, sepse një njeri për shembull mund të jetë shumë i talentuar në sport, po të gjithë e kemi parasysh se sa paraqyqohet, meqenëse nuk është nxënës i mirë, domethënë. Se duke sikur nxënës i mirë është vetëm ajo që merr 10 atë matematikë dhe në letër.
vlerësi, në histori, në kimi, në këto. Jo, ai mund të jetë një talent shumë më i aftë dhe shumë i përgatitur në të ardhme, se sa dikush tjetër që thesh mëson dhe bën ato detyrën, le themi, detyrën që i ka janë caktuar në zonë. Po, një talent i cili mund të kthehet në profesion edhe mund të punojë në ato çka dëshiron dhe ka. Edhe mund të sjellë më shumë të ardhurë, se unë shikoj që shumica e të rinjve aty e kanë në fokus dhe nuk është gabim, ndërkohë që jetojmë në një botë shumë të egër që të imponon. Ta imponon, pa diskutim. Je gjithandej rrethuar me borxhe. Është vështirë të shkëlqesh në atë fushë kur ti je i Zoti dhe mendo pasaj të futesh në një fushë tjetër që as nuk të takon dhe as nuk e dëshiron. Është vërtet. Ka një, domethënë, ka një mentalitet. Mua po më shkruanin sa herë që ka, domethënë, pjesë plotësim formularësh, më shkruajnë prindrit, duke më pyetur se ku mendon që ta çojë unë fëmijën. Edhe gjithmonë i them, mos më pyet as mua, mos pyet as veten tënde, lër atë fëmijë që të gjejë se çfarë talenti ka dhe ku do, çfarë do lloj fushe. Është shumë herë më pozitive se sa të qenit thjesht në një diplomë aty që e varë në mur dhe krenohet fisit dhe familja, domethënë se tjetër nuk do. Shkollat profesionale apo ato të fakultetit, cilat përgatisin më shumë për tregun e punës, zonja Ruçi? Unë e vë gjithmonë fokusit e arsimit profesional. Pra, duke sikur është lënë shumë në hije dhe duke sikur ka një paragjykim. Ekziston enda e paragjykimi i arsimit profesional, të cilin ne nuk po mundemi ta zhvojmë dot. Pra, duhet të ikë ky paragjykim, duhet të ikë ky mentalitet që është rrënjosur dhe duhet kuptuar që një njeri me arsimin profesional mund të jetë një profesionist shumë i Zoti. Unë e shikoj që tani ka filluar tendenca për të profesionalizuar në një dekë ose në një sektor të caktuar me dëshirën për t'i kur jashtë, por nuk është Gjermania zgjidhja, dhe asë një vënd tjetër, pra mbetet vëndi jotë zgjidhja më e mirë dhe duhet kontribuar në këta. Por që të kontribosh në vëndin të në duhet të di fokusin, pra duhet të kesh një fokus të qartë, dhe arsimi profesional e jep atë fokus të qartë. Pra, ndërkohë që një ri, le themi 18 vjeç, se prindrit kanë merakun shumë të madh që fëmia ju punsua, ju lodh vajza apo djali që 17 apo 18 vjeç, se shikoj që nga prindrit e mi, pra jetojmë në një Shqipëri shumë të vogël dhe jemi pak a shumë ngjasojmë shumë me njëri tjetrin, por nuk duhet të jetë ky meraku, pra nuk duhet të jetë meraku që fëmia 18 vjeç u lodh, sepse ndërkohë që ai fëmijë 18 vjeç ka marrë një arsim profesional, është profesionalizuar në një sektor të caktuar dhe ka krijuar një sipërmarrje, ai 25 vjeç ndoshta e hap vet atë sipërmarrje. Pra ka ndëtur ato vite i punësuar dhe në një moshë 25 vjeç ai mund të jetë në pronësi një biznes të caktuar. Ndërkohë që një tjetër i ri ka vazhduar universitetin, ka pritur të marrë atë diplomën, 25 vjeç diplomohet dhe pret që të gjejë një vend pune. Dhe e gjen apo nuk e gjen? Pra sorrollatet me atë diplomën në dorë, kështu që duhet të jenë më praktik. Koha ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë. Nuk është më Shqipëria para viteve 90 që të tentohet të krijojnë prapë ato klasën pruntore dhe klasën aristokrate, le themi, ose intelektualen. Tani intelektual të bën edhe arsimi profesional, edhe pra, të bën punësimi, duhet aftësim. E shikoj të shumë të rinë, do me thënë që nuk i dalin do të zotë vetës edhe kur janë 30 vjeç, sepse nuk kanë mundur do të krijojnë pavarësinë e tyre, pra kanë pasur dëshirën dhe idenë që unë deri në këtë moshë do diplomohem, deri në këtë moshë do punsohem, pasaj do kem një sasi të caktuar parash për të krijuar diçka tjetër. Pra kanë ecur me idenë e planeve shumë afatgjata, ndërkohë që jeta ka një ritëm shumë të shpejtë. Pra jeta duhet të fillojë që 17-18 vjeç ti duhet të krijosh diçka, pra të jesh aktiv. Dhe jo ata që ndjekin arsimin e lartë 18 vjeç ndjekin universitetin dhe pastaj fillon ky ritmi i ngadalë të jetesës i cili e bën një të ri që kur shkon 30 vjeç mbetet me shpatulla pas murit, sa thjesht ka qenë i punësuar dhe ka marrë atë rrogën që del sa për të shtyrmuajin, domethënë, kështu që prandaj unë inkurajtoj jashtëzakonisht shumë arsimin profesional, domethënë si një mënyrë që e para spika talente, sepse jo gjithkush mund të shkojë pra. Dhe e dyta, ato talente mund të kthehen në një vlerë në të ardhmen dhe duhet t'i japim vlerë. Tani, për ta ndarë pak, marrë atë shkasë edhe nga eksperienca juaj dhe ajo çka ju keni qenë angazhuar në arsim dhe gjithçka tjetër që njihni në këtë fushë. Ka të bëj
sigurisht për gjithë ato që ka ju parashtruat më sipër, po ka të bëj me brez, pra me këtë brez të ri që po vjen, që ka një lloj, le të themi, neglizhence totale përpos gjërave që ju thatë më sipër, apo është koha e tillë mashkase edhe nga digitalizimi, nga gjithçka tjetër që po ndodh. Se her pas here ne themi është brezi i tillë, nuk është më ashtu sikurse ka qenë. Pra ta rindë sotun se duhet kuptojmë që mas 10 vitesh ky brez që ne herëherë në thonjza dhe diskutojmë ose bëjmë debat me ta, do të jetë elita mas 10 apo 15 vitesh në këtë vend. Jemi duke shkuar drejt një qasje të mirë apo një qasje që ha diskutim. Ka diçka, domethënë unë e vija re vit për vit tek studentët e mi. Vit për vit ulej dëshira për të qenë aktiv në auditore, ulej dëshira për ta ndjekur universitetin. Po, se mund të ndodhë. Dhe rriti dëshira e tyre për të punësuar. Pra, nga njëra anë, mua më vjen mirë për këtë pjesë. Domethënë ata e kuptuan që nuk të sjell gjë teoria tek e fundit, sa të sjell praktika dhe aktivizimi, të qenit aktiv. Nga ana tjetër, shikoj që është vetë mënyra se si është ndërtuar shoqëria jonë, ajo që i ka bërë ata të zhgënjur, pra i ka zhgënjur jashtëzakonisht shumë, sepse njëri sot është ajo që unë thash, i kërkohen burokraci, për të marrë një vend pune, i kërkohen shkresa, letrat, dhe ai thjesht ndjek ato procedurat, le të themi, për të marrë ato letrat dhe shkresat, por nuk investohet. Pra investohet që të punojt, punsohet të diku, të zërë vëndën në një hapsir të caktuar të bëj vetës një vënd, por nuk investohet më që të marrë ato dijen, sepse nuk po ja vlerëson kush. Pra, po të shikoni, ka shumë ankesa nga të rinjt, ka të rinjt të cilët janë excellent dhe nuk kanë arritur do të gjejnë një vënd për vetën e tyre. Pra, çka do të thotë se kanë kuptuar që shoqëria nuk funksionon ka thjesht me ekselencën. Duhet që ti të krijosh atë networkun tënd dhe të krijosh ato rrjetat me të cilat të kapesh një të nesër kur ke dalë në tregun e punës. Pra, e gjitha është për tregun e punës, besoj. Pastaj nga ana tjetër kemi edhe modelet e shëmtuara me cilat të rinë rriten dhe kjo është fatkeqësi e kohës sonë, ashtu siç teknologjia ka të mirat e veta. I ka bërë të rinjt më pak të përqendruar, pra sot informacioni gjendet ngado. Nuk është nevoja që ti ta memorizosh, ti ta mbash mend, të ulesh dhe ta studiosh atë informacion në momentin që duhet ti e gjen shumë lehtë. Dhe kjo i ka bërë më pak të përqendruar. Pra e ka bërë një rini e cila është shumë herë më e shpejtë, por shumë herë më pak e vullnetshme, domethënë i është ulur ai ritmi i vullnetit që brezion paktën e ka pasur që ulim kokën, mësonim dhe përpiqemi që me forcat tona ta merrnim. Breziri, domethënë, sërish dëshiron ta marrë me forcat e veta, por që është shumë i shkathët, le të themi, në mënyrë se si e kërkon atë tregun, se si kërkon tregun e punës. Për këtë pikë, a lexojnë libra më? Të vërtetë. Apo s'ka një vërtetë është. Kur zakonisht unë bëja çka ndonjëherë se kur i pyes të rinj që cili është libri i fundit, shumica gjejnë strehën tek Ismail Kadare, domethënë dhe që pastaj e kupton që sa shumë lexohet, por gjithsesi ndoshta kam ndryshuar dhe fokusin e leximit. Pra, le të themi më përpara lexoj shumë pjesa e letërsisë, letërsia klasike, pra po këtë ka të bëj shumë edhe tekstet shkollore. Mbaj mend që kur un kam qenë gimnaziste gjatë muajve të pushimeve verore, jepesh një sër tekste të cilat ishin autor që kishin peshë në letërsinë botërore, pra autor që kishin ndryshuar jetën edhe e shoqërisë. Ndërkohë që nuk e di sot të paktën shikoj tek të afërt mit, shikoj nipin tim, të cilën nuk ju jepet asnjë tekst shkollor, janë shumë të përcipta tekstet. Nuk ju jepen libra, leximi është klase. Pra nuk thellohen dhe duke mos i dhënë këtë pjesë, ata ndryshojnë dhe fokusin pasaj e leximit. Pra lexojnë ato gjëra që u interesojnë atyre, domethënë fushat të caktuara, por nuk lexojnë më letërsinë, sepse mënyra se si shkolla ta ngulit dhe ta vendosë në fokus letërsinë është shumë interesante. Pra leximet jashtë klasës, të cilat nuk ekzistojnë më, domethënë me sa di unë nuk kam parë më të rinj që të ulen të lexojnë një libër, të nxjerrin përmbajtjen e asaj, të nxjerrin personazhet, cilësitë e personazheve, pra ato që ne bëjmë këta. Çfarë ka dashur të thotë autori? Çfarë ka dashur të thotë? Janë shumë interesante si tematika, të cilat e bëjnë një të rinj që të afrohet me letërsinë, pra të shkojë për te leximit, të thellohet. Ndërkohë që mua është fatkeqësi në gjykimin tim që nuk ekziston më ky lloj, le të themi, kjo lloj dashurie për letërsinë. Pra tekstet shkollore janë një fatkeqësi shumë e madhe dhe jashtëzakonisht duhet të ketë një ndryshim rrënjësor të mënyrës se si ne u qasemi të rinjve me fjalën shqipe.
Ne kemi bëritur në fund, do donim një mesazh nga ana juaj për të gjithë të rinjt, për nxënësit, për studentët që janë duke na ndjekur në këtë moment, por edhe për prindërit. Shkurtimisht fare të rinj do të doja të orientoja drejt talentit të tyre. Pra, në çdo moment të zgjidhni talentin, nuk ka për të lënë asnjëherë në balt, pavarësisht se mund të krijohet mbingopje në një sektor të caktuar, nëse ke talent atë bëu ndryshe, pra bëu diferenca dhe krijo diçka që t'i japësh vlerë më vonë. Për prindrit do t'i këshilloja që t'i lënë më të lirë, pra fëmijët të zgjedhin, mos i imponojnë atë dëshirë dhe atë pamundësi që ata kanë pasur tek vetja e tyre dhe për arsimin, do doja që të kishte ndryshime rrënjësore dhe të kishte një revolucion në arsim, gjë që neve sot na mungon. Pra neve kemi kaq vite dhe kaq dekada që e shtym arsimin me reforma boshe, por jo me atë shkundjen e vërtet nga themelet që arsimi duhet të ketë dhe arsimi sot ka nevoj për revolucion në mënyrë të tjilë që të generohet më vonë. Që që uroj që kjo revolucion të bëhet sa më shpejt. Të falenderojmë shumë, ishte thirrje shumë e vjetër dhe ishte kënaqësi. Na u duk vetja si ku po merrim një leksion shumë të këndshëm. Do thotë që kaloj mirë. Faleminderit. Faleminderit juve.